Thellimi i derdhjes së lumit bun dhe kthimi i tij në një lum të lundrueshëm dhe piktoresk është projekti më i ri në fakt i nisur për emergjencë që kryeministri Sali Berisha theksoi gjatë inspektimit të nisjes së punimeve. Pas mbledhjes së qeverisë të mbajtur në Shkodër, punime që sipas kryeministrit do të drejtohen nga ekspert italian. Është emergjencë, por u bë pionier dhe një prej projekteve më mahnitëse dhe më të bukura të këtij vendi. Është thellimi dhe shtrimi i punës në një lum të lumturshëm. Ky është një projekt për cilin ne kemi rënë dakord me Malnezi, e cila do ketë dy funksione shumë të mëdha. Së pari, një evakuim më të fuqishëm të ujrave të Shkodrës, por së dyti edhe një funksion turistik të jashtëzakonshëm, sepse lumturimi nga zona turistike të Malnezi, arja me anije, me jate, në Shkodër, përbën për turistet të mbarë botës një ultim jashtë zakonisht të kamshëm. Kryeministri Berisha vizitoi më pas bazën ushtarake të Gjadrit, ku është vendosur baza operacionale për shpërndarjen e ndihmave, ku ai falenderoi dhe përshëndeti nga afër të gjithë ata ushtarake oficer që u solidarizuan në ndihmë të qytetarëve në zonat e përmbytura. Përshëndetje. Për familje. Tu ka oriz? Oriz, sheqer, makarona, ose vamish. Mirsh. Shumë shumë. Të gjithë ju që këtu keni punuar nga 18 orë, nga 20 orë, dhe keni përballuar një vëllim të jashtëzakonshëm pune. Unë jam i vetëdijshëm se dhe kam informacion sakt se çfarë përpjekje të madhe keni bërë ju këtu. Në paketimin, sistemin e gjithë ndihmave, por edhe njëherë shfrytëzoj rastin për të falëndëruar dhe të gjithë ata biznesmen, bujarë. Më parë, kreu i qeverisë pas mbledhjes së kabinetit bëri një vizitë drejt Hotel Rozafës, ku janë strehuar banorë të shpërngulur nga zonat e përmbytura. Duhet të siguroj se çdo minutë dhe çdo orë kemi qenë dhe jemi me dhimbjen tuaj. Së dyti, duhet të garantoj se çdo dëmtim i krijuar nga ujrat, duke filluar nga lodrat e këtyre voglyshve, tek libra, tek orendit dhe çdo gjë tjetër, tek mbjellë, tek çfarë u ka ndodhur, qeveria do ta kompensojë. Unë jam i përsëritur në qirin Bërçadhek. Po. Jam 55 vjeç. Moj më në ujë një korë në vitin 63. Në vitin 63 do kërën prupë bukin, me lundën do kërën marë 100 dekshin. Moj më në sa herë kërë dhe ujë. Për e ndrojit rratë por, vetëm pukëtjesin si tregu. Kryeministri u deklaroi banorëve të prekur nga kjo fatkeqësi natyrore angazhimin maksimal të qeverisë në kapërcimin e pasojave të përmbytjes, një katastrofe pa ndodhur kurrë më parë në këtë zonë, për t'i dhënë fund kërcënimit të Shkodrës nga ujrat me projekte madhore.